ulkun kosovari, cili është duke e sfiduar apo duke i bërë thirrje publike ulkut iranian, me pas e cili është më i fort, Bujar Mirmuti. Bujar, jep qehre pak burë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Qysh të kam? Mirë, faleminderit. Si është jeta në Zvicër? A, Zvicra, mirë shumë. A ka, mirë. A ka borë atje, se të na e kam bulu bora? Po, da, e së të na në pasër në Zendile. Po, në Zendile, a bravo. E, apo keni miela, apo keni vaja, jo, a? Duhar për në mirë është, pasalej nuk e ditë dhe sana kam fitu më shajtu dhe këtë benzina, nafta dhe këtë kanë mytë dhe shumë. Ok, Bujar, e pom, kove të fundit, ka dollë ky hull ku iranian, i cili tashme ka edhe një meq në boks, po besoj që të kanë gjollë dhe ty reagime, kështu të edit forcën tënde edhe storje të cilat i kemi bu, personin fjallë, po më duket pak si pendel në krasim me ty. Po, është. Milët, na shumica për neve e kanë po sa fotët timej, ku shumicën e fotova i ka përdojt Photoshop, edhe shumicën e video që ja i ka po, të më konin ka po vesh gjyshën e pjesës trupit. Po, unë me nëjë për vete që ja i ma mirë shumë kishë me sejnë pas pranun, ose dhe pranun në i svit teme, që dë persona që i merën me forës edhe me sfidu njën i tjetërin, pa më parasysha në qashtje rekordeve apo në qashtje meqit. Unë jemi i gatshëm dhe më thonë në dy aspektet me pranu sfit ose me sfidu. Ose që do është punësia në mesh, ose që është punësia me provu forësat me rekord dhe të shibojmë edhe një këtë rekord. E sa për këtë forcës time, krasim me neve, dhe më thonë është si kur nata me ditë. Se po thu si nata me ditë? E kemi po duke të rejë që aeropliana, gjithë ka tjetër? Nuk, aje, më nësë këmë po që ka të rejë, këmë aje aeroplan. Më në këmë po përvesh të një 2-3 vitoj, ko dhe një ako të dredhu një varë fortere, ndëshka edhe bukës aty si një varë muri, edhe absolut për gjithë edhe në pofër e kur dhe tina i në kumbo. E përderisa të e shumë vetën hërkës, e shumë vetën i forta për njerëzit të i posë filet për cilat je përra të që. Dhe të me të regu për shamur të në nxarje ku je përra të që në vdekje. Së kur a i rasti, i jonë të shamur kërë e këna nërë do dyshit i pihnonë, ose kujtojt kërën pa të mpërësit unë të gjakë, ku pa do në pëjtësire. Ose kërë i ki bajt një, ose kërë i ki bajt në shpinë një 1000 kg, një 50 thosë, për mduke të atë, zi sa kanë qenë? 1250, po. Po, a i ka qenë në bëto 1200 kg, për s'ka qenë pasatën dhe këmë i kërët në pasnarë që kërë kërë nuk e ka bo alo ako ma shkush, ka mëjtë me ty, astas strongmena që jenë kampion bote, nuk e kam provu dhe më thonë me lidhë një litarë në bartë dhe me ndonjë një vetur, përmë dhe ose pasat. A ka dëgju për ty hulku i Iranit? Po në fundit, po në bëfësaj që aji i kam posë, përse tash të rejtë së cërë për e mundësoj. Po. Ka posë shumë komente prej shqiptarve që më kanë botë takë në qëtime. Edo dhe personalisht, të më thonë qëllë se dikur, qëllë për gazetarve, se qëllë për dikuj tjetër, arrim me komuniku me ta, edhe me bo nëj loj sfide, si për sigur nëj meq, ose nëj rekord për me thyrë, në prapje me gashëm, kur të po qefë dhe kur të dënë, në jemi gatshëm me sfidu atë njerë. Me fjallë tjera, te je i gatshëm me sfidu
Me i dal fer. Me i dal fer. Së s'pë di ashtë fjallë e duhur. Po, që, 100%, kur më në forë që më vonë. Edhe, one, ato nuk e kuptoj, për shamën, se që i shkomën tje, për shamën, me boni mes me një përkësar, për shamën, që e po një sport tjetër. Po. E që ose përthu vetë i fort, edhe jam përkësar që i shëj pesh atroma, ki nevoj me sfidu një përkësar, ose një me kickboxer, ta e ka sportin e vetë, të do është me sfidu një përsa dhe cilë e mjerë për si sport. A këpëtër? A ka shumë? Nështë a i është i përgatitin, se të kemi pa dhe ty të njëtën ku, këzja fërti të ushtru boks? Po në, me ndatë na kemë edhe punën, po se na vynë buksë i shumë, se kemë punën dhe dhe njerës, po në jemi bindën që pëmës nuk isha dojë. 99.9%. Neve nga ki ketë ma zvetës. Në gjithë shamët përdojë, po në, me dhe sinceresht, tesë që i e se profesionalitë të kësaj nga mija, në kësha bot njëre për nëse misionit tëmë, që është një ndërë misionit më të shikume, shqiptari, ku është ka kontakt, ku është ka mundësi, na letë nga bëni mes në Kosovë, ose nga i venat në Tralj, ose i shkujme edhe në Iranat, e se kemë problem disë, edhe i mosëm kushmet me kohën bulgë e ruzëve dhe të këso. Bujar, a ka shumë të tjerë që meren me këtë sport, këto forca? E na? Jo të na, po përgjithsi hulka tjera, a ka në për dyja? Unë e kështu për të tregaj të sa shokë që mi thanë bo, për më thanë takë dhe njerë, për më thanë që të rekorde që ka i kena bo me vetura me lotin, ka njësë edhe dhe tjerë, ka më zabosha që qenë, zi që ka vjetë po në të djemë, një gjallë të nëve ka bo, a më këto rekordet që i kemë ekstreme, dhe më thonë, pianisëm praktore që i kemë e këmë ngritë nga mropa, që i këmë ngritë 1200 kg, që 1300 para që kam qenë sakë, që i këmë nëllë për kje veturën për shtyllë elektrike, dhe më thonë këtu... Jo, më sarro edhe një 7 persona që nga kequte në halë kështu më kra, një 750 kg. Po, edhe aja ka qenë, edhe dhe më thonë që tu e kemë rekordi që na akoma ashtë kush nuk ka mëjtë me arrejt në ty. A ke provu me këqyrë në shta, me do një për këtu në rekordeve, mësë mund është me thynë do një rekord të Guinnessit? Po në e planin e kam, për me thy rekordin me helikopter, është plan e kam që 2-3 vjetë me zhagosha, po arsyja është që këmë duhen dhe sponsorë, që këmë bëhet shumë shtrajt qëllë e helikopterit prej Shqipëris në Kosovë. E qësh ka me qenë ajo sfidë? Qësh ka me qenë sfidë? Këtë rekord e ka një person një Austrijsh me zhagosha, është në libër të Guinnessit, akoma është kështë nuk e ka thy, dhe më thonë, helikopter ka mu kryu një loj bine, edhe bina ka me qenë në modër, pasaj helikopterit, one ka me ngrit bine një krak, pasaj helikopterit ka mu mulqu mu në krak, komplet, dhe më thonë, dhe dikon për një 38 sekunda me mojtën e athej rekordin e time. Aje ka mojtë helikopterit 10 kg, dhe më thonë, helikopterit që se ka lëshu krejt, 35 sekunda, ndërsa me këshyre me qu të i e krejt edhe me mojtë, më thonë ma shumë se 36 sekunda. Ta mërmendja që, qëka ke provu? Me pesha. Me pesha e ke provu, po. Me pesha, dhe më thonë 600 kg pesha, këmë arrejt një mojtë, ikon 36 sekunda. Po, ka njerës tjerë që interesohen me investu në ty, ose me të ndihmu në mënyrë që me arritë ndo një rekord tilë, sepse automatikisht edhe Kosova futet në Guinness, nëse më shkotë. Nuk mjaftojnë vetëm lajkat në Facebook, a ka njerës që kemi lajka, që si në mos storja e Miloti që ka realizu me juve, është storja një ndë matë klikumet, po besojnë Shqiptari. Po, e vërtit. Një dikuj ka 1.8 milion. Njëra. Kështë është vërtej që është e kliku me shumë, po ne i kam ca shukë të Zvicër, që në posë fatë ashtë më njëftu me ta, i kam dhe firma, bële është vizë i rasën një përshëndet shumë, i kam një epizrejnë, ta i më pakëntu shumë,
i lire, një farbati e kodaj e të shkollën këtë, unë kam përmtu shumë, është edhe një shot tjetër që tash për momentin e kodaj firmën e vetë, që punoj me përsigurim atë, dhe s'ke bene edhe ato për shumë dhe shumë. Edhe këta, dhe më thonë, kanë ofru një parloj për kraje, që nesër mas nesër me ndohet, dhe më thonë, në bëhë të rekord, ke mundësi me të një mund, shamë kërsa ka mundësi. Po direkt në orë, më thonë, vala, vesh, prega dhe të shumë, unë të një mëj, nuk unë ka ndohet. Nuk ka ndohet dhe e farë pune, po. Ndohet. A ke përvu mi shkru hullë këtë Tiranët? Edhe mi shkru, mi thonë, apo më delë ferë, mi shkru direkt në Instagram. Unë e kushkullë këtë Tiranë, këtë më shkrenu në vitin 2018, në të vendosha. A qenë, kërë e ka bërë storin e parë që nuk po këtë gjakët këtë shmërë. Unë e më kanë një ndër i parëve, ndër njekës të parë, i cili këmë shkru personit në fjallë, edhe dhe më thonë, këmë thonë një date me pranu një qënë, këtë kishë asën Kosovë e të edhe ca persona, ca gazetarë, dhe më thonë, apsojkuar, e kanë thirë në telefon për me bo, më organizu dhe më formation, këllë e unë kanë thirë mu, kanë thonë aje në gjendje për me pranu këtë sfiri, këmë thonë po 100%, po ta ashaj nuk e dhjubja di apsyja, në cila ka qenë apsyja pëse nuk e ka pranu. Dhe më thonë, që sa i shemi do të tona, aje po mundë si edhe për ata më se pranu. Dhe me thonë po tutët, me në fjallë. Tutët. Paj, 90% e ta 100% s'ko thëmë, se qëre ta shoshamu këti meç, që bohët me s'kime dyve, këti meç më dhe të me thonë edhe shumë për pare. Po dhe për show, ma shumë show. Show, fix. E ta shoshamu me më këtë senë të nuk ishme të më posë. A po këtë anë, shoshamu nuk jakë shale ju vetës, me më thonë të kush, vëlla, hajtë bërë që të senë se bënë, bënë, ose, unë e do më thonë e kësha posë 100% për parë. Original. Nuk ishë pasë këtë po original. Original. Kje dhe më thonë është arsia dhe shpresoj shumë, ose prapë për i përseritë. Kur dhe që i njënë këtë fjollë, bënjeni ose tagë, ose dikë që ko kontakt, shënëni me to, që ose dëni me bënë nëjë meqë, ose nëjë sfidë me tonë Kosovë, ose dikënë, atërele keni shansën me sfidu, me sfidojme edhe një hekë. Së me sfidoj veç vetë, se veç vetë me sfidu, dhe më thonë dë në farë mënyre të gjithë se cili që i ashtu një komend ose ja bënd tagë ose kur një shka ose një person që i bënd një shkrim, në më thonë gjithë së bashku ke mundësi dhe më thonë në arritë që ja e me pranuatësime. Bujarë, për fund për du me të pytë, a dalëni në pesh, a dalëni në gjatësi? Në konstruksi. Gjatësi në e maj gocijaj. E për peshën e për momentin peshaj 139 kg. Sa? 139. 139, 140 kg. A i sa i ka? A i... Nuk e di. Nuk e përkëse, dhe më thonë, a i... Si pash gjashti që e kam, një është atë 5, 7, 3, 7, nuk e di sa është i godë. Nuk e di sa më e mi posë, për a përsesh, më atë... Nuk e di. Oke. Nuk e kom përsirë, kështë sa kilogram i kohë, që e këmë përsirë, dhe më thonë, puna e qëti meqit. Edhe kumplit shumë, mësë me rajtë, mësë me kumplit shumë që ta tonë të kanë nevo shumë ma shumë për me pru meqe në Kosovë, se që alën ati Kosovët më rejnë atjetë. Dhe me pasko ma pak ma të interesume dhe pak ma të letë në zveti, dhe me thonë na kishë mëjt me arritë që të meshë me bo verën të shqiptarët. Ai, si pas një informacioni që kërkova në Google, peshon 175 kg. So ashtë të vërtet? 175. Ne nuk e dim, por kështu të pak të në poshkrun. Që po, Saja dë Karibi peshon 175 kg. Duhet mi shtu dhe të këtila. Se kam probleme, sa peshon në lebe, atë pesh me posën në shpinë të qesë e nëtë, se kam probleme. Mirë është një lajmë i vitit 2021, pra në nëntorë që ka dalë, që përshon rrëth 175 kg. Na përurojmë që këna me po një show, një meq të tilë së shpetje dhe përshpesojmë. Unë e përvejtë jam shumë serios këtë punë, unë e jam ka për dhe ditë në rrësimit atjera që kam i posë në tarnën. Që ka po të prea, që farë sfidë?
I kërë dhe sfida se këmë bostë, e këmë bolë atë lidonë që së prejtë për publikën. Moskinaj... Përse Milotit ja këmë tregu pra përsisht, po... Kur vjen koha dhe i bojmë publika. Përse Kina i qes një zesë që të i me shtramnua, ju. Përre, zotë i krejtë qesat e shafsigirat e gotat e krejtë thuj, këmë të lënë që në botë gje, se dhja ke po një video që të dëllojt natës, më rrëdhu, më prunë një një blok e dole atë e vasë bloku pasë me që. Qëte që e kena vedën, e kena vedën, se edhe njështë komentajshin aty me neshin që është blok i thjeshtë. Qëre, është e vërtet se përne kërë i pyta, me thuj bloku një lëtë, ma bënën tha, jenë të letë. Dhe të është edhe për tjere që këtë shokën, i dirën që përshëndesh shumë, i thash, a bënë ma thunë një blok, tha që farë, tha se kemë veç, dhe në veç, me s'ka bosha, 5 mesë, edhe, shpë A pasë me ta në burë, është me burë për provojnë, a mi ka putë dy, e për këtër, edhe besa në zërë kërën tërë dje, se ta shminohë njerë të shamë që është këtë e shojnë, të i rojë, se e shërë një, unë e di sa ku posë, edhe 3, edhe një 5 herë me pasërë, që kishë posë mundësi më lëndu. Po, kërë e këmë arritë me thy, atë blog, besa në zërë që jim në fasu pak, jim që ditë edhe vetë, se është shumë i troshë, po njerës pe provu, që shumë blokë për 5 meç, mëndën me forë që ka dojnë. Po kur të provojnë, atëherë është luftin që nuk është bashkë, që është të që shpomenojnë që. Shqiptarë, për shamën të ashtë, edhe që ta po du me cekë një shkaldu shqiptarëve, që njerës në për Evropë, po bojnë shumë, me sajnë e faltë, je për thënë burin, je për thënë ato, je për thënë ato, se du të bërë teknologjia shumë në forë të si menam që qaj sajnë është realitetën, Nuk është fejtë. E vërtet, e vërtet. E qëta nga shqiptorët e kim të keqe, a ome direktur bëjë, që të me telefon pjatë të regëj, edhe kur po bëjë, dhe me thonë që e fatë sfide, për në përqes për pora që këtë. Bujar, fajmë dire shumë, dhe gjuhe me... Fajmë dire së dhe të rejuve shumë, e përshvizoj rafsim për me të emisioni, ma të fikum, kja vroj, Në në stemë, në bretni, që stemë i t'lindje. Bra, bra, bra. Shumë urime. E presëm dhe shumë, shumë tira. Edhe një qënë t'lumë t'ura. Falimderit, Bujar. E ki në në një zoj, edhe babën e ki një zëtë një. Falimderit shumë. Edhe vlasnit i ki, edhe mutrat i ki, shumë super. Shumë falimderit, shumë falimderit, shumë falimderit, shumë respekt shumë për ju. Falimderit dhe po ashtë një ditë mirë. Përshëmbetje, kalon e sa ma mirë. Tung, tung. Mirë, Milot, kështë e hu.